si që tha dhe shoku këtu, që punojmë një vit për 10 dit, dhe tashin ne, unë për vetime kam 30 milion lek, bank, borx, kredi, veme dhe marime dhe ushtime me të shkruar se si a dalim dot. Aty edhe arkën që kemi hedhur, po sot e kam marrë pa lek. Po nuk shitet madhe, se s'ka do shteti këtu, nuk i shikon ca gjera shteti këtu. Po ti shikoj ca gjera shteti, se dhe ne, tash i shteti i ti shumë mirë këto gjera. Është një situatë e përsëritur, a ka patur më parë? Po të them, po dhe ka pasur. Edhe ka pasur. Jemi me borxh, jemi me kredi. Ky zotria këtu po flet në fal. I ka shkulur. Dgjoj. Një dy lëmsere ka shkulur, se s'ka çmim. Mali është me uvi. Vajt, vajti me 3500 lekë. Një. Një. Po edhe me vajt, 3500 lekë. Misri. Misrin e ble mure me 80-100 lekë kujtali, edhe kur erdhi ora e shitën me 20000 lekë kujtali. Të njëjtë gjatë gruri. Nafta është me 2000 lekë, si për ne, më fal. Nafta është me 2000 lekë, si për ata që vetëm në disko bret nga ato qefi, edhe për ne që punojmë me zetore, me traktore është me 2000 lekë kilja. Ku bëhet kjo? Çush bëhet? Prandaj, tu do të vëj do shteti kaq. Do të çao. Janë të brenda standardeve evropiane, atëherë se kemi fajne, e ka Evropa i nga dërgone në ja standard evropian pesticide. Se Gjermanie prodhon, Holanda prodhon, Greku prodhon pesticide dhe da i nisin. Ne i majnë bas të agronomisë urdo, kjo është ma lion, cilësor. Ne me zi e presim këte të punosh gjithë vitit për 3.000 lek arkën. Që një dilym lullë shtryë do të patë 7-8 milion lek shqiptare. Të vjetra, shpenzime, moj nga tjera, me 3.000 lek mo arkën, qëfar do më dali zë tri? Ja të kesh 3.000 lek, ja, 3.000 lek, ja, ku e shë e dirama? Qëfar do më dali mo? Ja, ku e shë? Ku e shë? Do të rinjë, ja të gjithë të rinjë dika në puni jemi. Kemi mjela një këtar, jemi me borgje deri këtuja. Banga nuk do të ti, do të përkisë me me 3.000 lek. Ja, ja, na, na, qa duen me këta, ku janë? Ku ja se erdi par dhja e aty vati ku i deshte qefi. Vitë për balë me fermerë. Vajtë ka ta që marri subvencionime dhe i subvencionime. 3.000 lek arka, është turpi borë. Dima, është unë atë maskarenë. Jemi na 20 milion lek kredi. Për banga që kemi ndërtuar serat. 3 milion kushton vetëm fitani, zotri. Për dynim. Për një dynim, për një këta të 30 milion lek. Ku ja? Vet, vet punë, urdo. Prit me logo.